Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Nëse vuani nga diabeti, ja si të përdojnë i këto receta për të ullur sheqeri në gjak. Diabeti është një sëmundje kronike që ndodhë kur pankreasi nuk prodhon insulin të mjaftueshme ose kur trupi nuk mund të apërdojnë atë në mënyrë efikase insulinën duke quar në nivellet të larta të glukozës në gjak. Ka tre loje kryesore të diabetit. Diabetit i 1 i quajtur diabeti varu nga insulina, shkaktohet nga mos prodhimi insulinës. Diabetit i 2 i quajtur diabeti pa varu nga insulina, vjen nga që trupi nuk mund të përdura të në mënyrë efektive insulinën. Në të gjithë botën, personat e përgur nga diabeti janë me miliona, por të diagnostifikuarit janë më pak nërsa në vitin 2030 e të prite që njerëzit me diabet të je në rrëth 5 milion më shumë. Ndërko, diagnostifikimi me një sëmundje kronike mund të shkaktoj një impakt të thellë në bi personat dhe familjarët e tyre. Ndryshimet që vijë në prej saj mund të prekin cilësin dhe mirëqëni e jetesës e individit, duke ndikuar në këtë mënyrë në të cilën zgjithni të përbaloni situatën e rep. Sëmundja si e ndryshime në vend të personit në ambjendet sociale, familjare, në perspektive për të ardhmet. Për shtatë janë dajë sëmundjeve shpeshëshme e vështirë për të arritur. Studimet të ndryshme të regojnë nëse duket më shumë se një vit për të ambjentuar me idene dhe praninë e sëmundjes. Kjo si e ndryshime në gjëndin emocionale dhe si e personin që mund të qojë në shfaqen e simptomave të angthi dhe inflamacioneve në mënyrën se si individi do të përbaloj sëmundjene ti. Por kjo patologi mund të mbahet në në kontrol duke filluar nga kujdesi me peshen, sidomos pesha trupore, aktiviteti fizik e duke kaluar të ushqimet e zgjedhura. I sëmuri me diabet mund të marrë dodoj ushqimi, por stasia duhet të ndryshoj në varësit të përmbajtis të sheqernave dhe indyrnave që ato ka. Dieta ka shumë rëndësi në mjekimin e diabetit. Disa persona me diabet arrin në vlera normale të sheqerit në gjak, vetëm duke mbajtur dietën e rekomanduar nga mjeku endokrinolog dhe pas një mjekim tjetër shoqërues. Dieta është specifike për çdo person me diabet. Ajo varet nga metabolizmi bazal, nga BMI-ja dhe nga aktiviteti i tij fizik. Pra arë specifike për çdo person që jetojë me sëmundjen e diabetit. Po ashtu do t'japim disa këshilla që duhet të ndishtë një për të mbajtu në në kontrol diabetin si pas health.com. Ndishtë një djetër me zdetare. Një djetë e pasur me fruta peri me pesh grezar mund të ndihmoj për të shmangur filimin e së mundja së diabetit. Tregoni të kujdes shumë e peshën. Nëse jeni mbi pesh, humbis një 5-10 kg të tepër duke reduktuar ndjeshëm reziku në diabetit dhe duke përmirësuar mirë mirqënjën e përgjithme të trupit duaj. Hani një ushqimet të shëndechme. Ushqimet si frutat perimet, bishtajat, drithrat, ndihmojnë për të kontroduar nivelin e sheqerit në gjak. Kujdesuni me dietën. Studimet të shumë të atërgojnë se vitamina C dhe K dhe magnezi mund të kufizojnë shancet e prekes e diabetit të tipi 2, me që nërishtë rekomandojt ananas, perime me gjithë e jeshilet e erët dhe avokado. Bëni aktivitet fizik. 30 minuta në ditë ushtrime fizike janë të mjaftueshme për të kontroduar peshën e trupit dhe nivelin e sheqerit në gjak. Bëni gjithmonë analizat e gjakut mund të nëzirë në pa eksistencën e qekuli të cilat pastaj mund të qojnë në filimin e sëmundjes. Një diagnoze e hershme është në gjëndje të vunoj ose të parandaloj zhvillimin e saj. Tregoni dhe mundje këtyre simptomave. Konsultoni me mje kuntuaj nëse keni. E tjetët e pruar dhe urinoni më shpesh, humbje të peshës drastike, vizion dhe dhe të paqartë dhe gjymtyrë të mpirë. Në nështroni kontroleve periodike. Kontrollet në intervale të regull të kohore zvogëlloj në shanset e goditjeve nga komplikacionet të rënda që lidhen me sëmundjet, mos funksionin e veshkave, verbëri ose të nervave. Për më shumë informacion kontaktoni me mje kuntuaj. Tregoni kujdes me karboidrate. Mundohuni të hani sësine duhur të karboidrateve në ushqimin tuaj. Gjithmon, informohu mbi shëndetin tuaj. Kontaktoni mjekun specialist për një recet për një dietë personalizuar për të marrë këshilla të dobishme për aktivitetin fizik ose këshilla të vlefshme për stresin dhe sugjerime të tij që çojnë në, faktorin e rrezikut të sëmundjes. Konsumimi i ushqimeve gjatë kohës kur vuani nga diabeti është shumë i rëndësishëm në mënyrë që të evitoni problematikën tuaj. Prandaj në dietën tuaj nuk duhet të mungojnë perimet pa nisështe. Mbushën mm -hmm. i pjatën me perime pa një sështet. Për njërëzit që janë të rezikuar nga diabeti, është të rëndësishme të rrisë një dozën e perimeve. Perimet ka në përmbajtë të lartë fiber dhe uj që u mbajnë të ngopër për një kohë më të gjatë. Konsumoni perimet jeshile Të gjitha perimet pa një sështet janë të mira, me gjitha të ato me gjithë e jeshile përmbajnë më shumë vlera ushqyese. Nga një analize bërë në gjestudimet të më parshme, shkencëtarë britanikës se Konsumimi 1.35 racione me perime e shile lidhët me 14% më pak rezik për zhvillimin e diabetit tipi 2, krasuar me konsumin e vetëm 0.2 racione në ditë. Konsumoni fruta Frutat janë të mira për njerëzi që rezikojnë nga diabeti, vetëm nuk duhet i konsumoni në formën e lëngjëve ose në smoothie. Drithra Konsumit drithrave bënd që nivellet e sheqeri në gjak të rritën më nga dalë pas një vaktit të ullët, Riziku për zhvillimin e diabetit tipi 2. Fibrat e drithrat nga dalesoj në procesin e tretjes e karboidrateve duke u lorgështu nevojën për insulin. Drithrat përmbajnë në qithashtu lëndur shqyese antioksiduës anti-inflamator që ndihmojnë në parandalimin e diabetit. Thjerëza Gjatë një studimit të publikuar në revistën Clinic Nutrition, shkenstarë ndoj që e më shumë se 300 personave të cilat nuk shfaqen diabet për më shumë se 4 vite. Ata zbuluan se personat me konsum të lartë të bishtajoreve, sidomos thjerëzat, ishin më pak të rezikuar nga diabeti. Zvëndësimi i gjysëm racioni me vezë, buk, oriz ose patate me thjerës në gjdo djet, ndihmoj gjithashtu në ulljen e rezikut për zhvidhimin e diabetit. Të gjitha dhujet e bishtajave përfshirë këtu dhe thjerëzat fasulet, bizelet dhe të tira janë të pasura me fibur dhe janë një burimi mirë i proteines. Ashtu si karbohidratet edhe yndyra ndajnë në dy kategori, cilësit dhe sasi. Yndyrat e pangupra ndihmojnë në përmirësimin e rezistencës ndaj insulinës. Zgjedhja e burimeve të duhura, si fruta të thata, farat, vaj ullirit, vaj kokosit, avokados, me në gjithatë duhet të kjenë kujdes në porcione, duke që nëse yndyrat janë shumë kalorike. Konsumoni proteinat e lehta Proteinat ju mbajnë të ngopur për një kohë të gjatë. Ato nga dalësuj në tretjen, kështu nivellet e sheqirin në gjak rriten dhe ulen më gradualisht pas një vakti. Konsumoni proteina me bazë bimore, si fasule dhe thjerëzat, si dhe mish pule dhe pul, në mënyrë që të reduktoni problematikën tuaj. Kur dikush vuan nga diabeti organizmi ti, ose nuk prodhon një aftu e shumë insulin, ose nuk mund të apërdora të si duhet. Kjo problem shkakton akumulim të tepër të glukozës në gjak. Kjo gjupasohet me njësër simptomar si që janë drobitja fizike dhe së mundit të zemrës. Si pas të dhenave të lëflajnë, një nga mënyrat për të mbajtu në në kontrol nivelin e sheqeri në gjak, është u e shëndechme. U dhe pije të cilat përthithin nga dal janë më të mira sepse nuk shkaktojnë në luatje të forta të sheqeri në gjak. Në këtë video do të mësoni më shumë më për u që rekomandojnë për ullje në niveleve të sheqeri në gjak. Drithrat e plota ose buka e elbit. Ndonë se shumica e bukve duhet të shmangen, buka prej elbi dhe ajo prej drithrit të plot të bluar ka nivele të ulta glicemia. Ato janë të pasur me fiber e cila nga daleson të dhe stabilizon nivellin e sheqerin në, në gjatë. Gjithashtu në ditën tuaj ushqimore nuk duhet të mungoj kosi. Kosi është i vetëmi produkt i bulmetit që ullë reziku në shpajgjës e diabetit. Kosi bërë në shtëpi, ka nivele të ulta glicemia dhe mbi të gjitha është shumë i shëndetshëm. Tërshëra Si pas të dhënave, tërshëra ka nivele të ulta glicemia dhe me pak gjasa mund të shkaktoj luatje të niveleve të shqeqerje në gjak. Tërshëra përmbane dhe bëglu glukan. Kjo substancë përmirëson djeshmerin dhe isulinës, ndihmonë në bajten në kontrol të glicemis dhe ulin dyru në gjak. Me gjitha të diabetike duhet të mos e projnë me tërshërën, sepse ajo përmbane dhe karboidrate. Arorët janë të pasur me fiber dhe kanë nivele të ulta glicemie nën 55. Ato janë gjithashtu të pasur me protein me bazë bimore, të cila ndihmojnë edhe në aspektin tuaj shëndetësor kundër këtyre problemeve. Vëmendje, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë të mos të në këshilan nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesi tuaj shëndecor. me nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake ndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas ta dy gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetu.